dashur, jemi të akuar edhe sot në këtë ditë të re, në këtë mëngjes, për të njohur me një sugjerim shumë të veçantë nga shefi ynë, Shef Titi. Mirëmëngjes, Shef Titi. Mirëmëngjes, do të nisim ditën. Unë erdha me kureshtjen për të ditur çfarë recete do të përgatisim sot ne për të ndihmuar ata që na ndjekin. Një recetë pak e veçantë për amisët shqiptarë, është baza është finoku, që është një perime që është në familjen e Serinos, pra është paga shumë dhe ka një shije perfekte. Kjo është pjesa si flok, pjesa e shije e finokut, që ne do ta ruajmë për të bërë atë zbukurimin e pjatës dhe jemi një aromë. Me çfarë do ta kombinojmë? Kjo do kombinohet me patate dhe gjithashtu gjatë kohës që unë do heq mbeturin nat. Që nuk janë as të tjera. Të mbeturat ndoshta, do bëjmë një sallatë me finok. Aha, shumë mirë. Më duket shumë e ushqyeshme, shumë e veçantë për këtë arsye. Atëherë fillojmë me finokun, heqim këtë pjesën që ta pastrojmë, le të themi. Se në rrahtë duhet për pjesën e supës. Në qovë se do të shikonim pak të bishtra, do të na duke si një qep e madhe. To e pjesët që nuk nga duhet më. Pa. Mendoj se dhe kjo pjesa do të shkoj kje pjesa e supës dhe kjo do të shkoj kje kje salata. Heqim dhe për pjesëm. Pra heqim pjesën e sipërme. Finoku është një perime e pasur me minerale dhe që gjithashtu është shumë e ushqyeshme për të konsumuar në kombinim me perime të tjera ashtu si që kemi zjedhur edhe sot, patate, karota, shikoj këtu. Gjatë rrugës do të shohim se si do të kombinojmë atë dherë në fund. Nërsa po themi se dy finok janë mjaftueshëm, a? Shef Titi për këtë recetë sot me. Kjo mas finoku janë të adhe më të vegjil, por kjo mas finoku është besoj se mjaft. Është gëgja i malë finoku. Dhe e këtë besoj se të shkojnë të gjitha. Më përqenë kjo, është... Kjo është okej. Tere, për para se do të dejim dhe këtë mesin. Finoku gjithashtu është shumë i mirë, sepse përmban dhe proteina, vitamin A edhe E. A edhe E. E, po. Gjitha këto është shumë të rëndësishme për organizmin, sa mirë do të ishte si kur mos të mungonte organizmi ton asnjëra prej vitaminave apo proteinave që përmbajnë këto produkte. Sot do të kemi tryezën ton vegetariane, pa mish. Jo, jo. Sot është finok, patate, pa karot dhe do të përfundoj me atë që unë i them mreti. Pra, asgjë nuk na shkondëm, ne shohim se në tryezën tonë të gjitha pjesët e finokut janë të rëndësishme për të sjellë një nga pjesët e recetës tonë. Do të kalojnë në furë rutina, si që janë të gjitha në furë, pjesët e shile në kalojnë në zhje bashkë me patatën, unë ka përën një bajnë patatës, si zakonisht për efekt kohë bëjtë sa parë përgatitje. Kjo do të thotë që finoku nuk ka nevoj për shumë kohë që të marri zjerjen e duhur? Do të shpjegoj rrugës dhe këtë punë, po unë do t'i kaloj në furë njerë gjitha këto perime. Gjatë sa kohë do të tregoj se qëfar mund bëjmë edhe me pjesën tjetër të finokus. Shumë mirë, përfundua me përgatitje. Kemi edhe pak këtu që... Të mos e lëmë të shkoj do. Atëre, lëmë alumini.
Interesante kjo mënyrë përgatitje e finokut që mund të konsumohet i gjallë, por mund të konsumohet edhe kështu i përgatitur në furrë, le të themi, në këtë fazë të punës. Do t'i japim një duhet pak vaj ulliri. Vaj i cili ka mbritur nga Altis, është vaj shumë i mirë ky vaj ulliri që e mundson kompaniave se që sigurisht amisat kanë mundësi ta gjejnë në pikat e shitjes Ecomarket, aty ku mund të gjejnë shumë produkte të tjera, një pjesë të së cilave ne e kemi edhe këtu në Tryez. Ndërsa, po, vazhdojmë me përgatitjen e perimeve të tjera. Një pjat, lutem? Po. Ne jemi në zinzër fillë. Zinzër fillë dhe presim shumë hollë, rrëth 1 cm nga trupit zinzër fillë. Unë kam do të tregoj se zinzër fillë, e kam prerë një pjesë rrëth 1 cm, e kam qërua dhe do të presë në fetat holla, për arsime se zinzër fillë është shumë i fortë, dhe kjo dhe shkoj bashkë me pjesën tjetër. Një tjetër letër alumini kemi hapur ndërkajsh për të shtuar aty zinzër fill, ku do të shtojmë edhe tjetër Retin. Vajnë Altis. Altis. Një pik. Atëre, e treta do tjetë urdra, rrëtë 5-6 kërpi urdër. Ardi në kulinari ka dhe sekreze. Edhe në qofë se nuk... Nuk kemi, se kemi urdën qëruar, mi afton që urdra tjetë e plot, vetëm pak vaj edhe regullojmë. Atëre, në 180 gradë, gjithë të përime për rreth 10-15 minuta. Pra finok, zinzër fill dhe hudër, të gjitha veç nga njëra tjetra në letër alumini. Kukurit, barën dhe këtë pjesën e kësaj dhe unë... Ndërkaq, sheftiti në sa duhet agradojnë furën? Në 180 gradë, për rreth 15-20 minuta, vetëm sa të tenderojnë, sa të zbuten në furë, japin një aromë. Zinzër filli sidomos e ka shumë nevojshme se edhe zbutet. Fërësia ti zbutet në zjarë. Unë do të pyres nëse kemë si të apër shikë në sobën. Pa tjetër. U kam ujë këtu. Dhe... E dhe patatet që i kam dhe një valj. Dhe shkoja një kokër urdër. Një thelpi se kam tjetërën në furë. Atere, më duhet një tas për për salatën të lutën. Okej, këtë tasi do të kësoj kushet për për një salatë a dy. Këtë salata, kemi humam të pajisjen që nuk e di e ke përdojnë në jenë rutina. Pa tjetër, në shumë. Po më të shpikoj të dyja rastet, me dhe pa pajisje. Atëre, holshëm finokun. Në që se ka fjen finokun shumë. Në formë rëmullake, gjysëm pane. Ashtë. Dhe ko që ne bëjmë salatën, patatet janë duke marrë një valë tjetër të fundit, besoj, atë fundit, para fundit, se të fundit të marrën bashkë me perimet që futëm në furë. Dhe për ambisat që e kanë këtë pajisjen në shpi, apo mund edhe të blenë, ne shkojmë me kjo që përdojt edhe për patate. Do thotë që prerja e finoku duhet jetë e hollë, elegante dhe një këndshme gjithashtu.
Tena doli në gjama e hol, i shkon finogut, pjesës tjetër finogut. Qepën. Edhe qepën duke e grirë hol. Qepën dhe grirë hol, kështu si që është. Direkto. Për ta kombinuar me finokun që është një nga perimet me më shumë përmbajtje proteinash dhe minerale gjithashtu. Ndërkaq unë do të doja të bëja një falënderim, ndërkaq që ne jemi duke përgatitur edhe qepën, për Avex që është kompania e cila ka mundësuar sjelljen e këtyre produkteve në tryezën tonë edhe sot, produkte të cilat janë me përmbajtje shumë cilësore dhe që mund të gjenden në pikat e shitjes së Eco Market në të gjitha vendet e Shqipërisë. Dua të përmend disa prej tyre, ne kemi këtu vaj në shëndetshëm Altis, vaj Uliri, kemi gjithashtu biskota, kemi çokoladë apo kemi edhe vaj Vitam, esenca çarash e shumë të tjera. Të gjitha këto keni mundësinë t'i gjeni në pikat e shitjes së Eco Market. Rikthehemi përsëri tek përgatitja. Që nuk e kanë pajisje. Përsëri kthehemi te pika, dhe do të jetë pak e mprehët. Mënyra më tradicionale e prerjes. Okej. Gjithmonë ruajmë gisin dhe thikën në këmbë, në këmbën e prerjes. Përse se ta më shpjegu një rutinë. Portokalli. Portokallin të rast, nuk kemi limon. Ja, i qëtë lëkura. Është shumë i qëtë lëkura portokallit. Për këtë recetë. Do të kemi pak ëmbëlsinë në këtë sallat, me sa shoh. Pa sheqerin duket. Pa sheqerin dhe portokallia vetë është ndryshe nga limoni. Është një portokalli i shkon shumë finokut. Kështu që ky është portokalli i rirutin. Tani është edhe sezoni. Jo, është sezoni fix, po gjithsesi kohë dhe fundit, portokalli është atje, në shohim në për vitrinat e marketeve të fruta perimeve, është atje, dikur manim rrallë për portokalle. E, vërtet. Tani kohërat kanë ndryshuar shumë, mund të gjithë gjithçka, në çdo kohë, në çdo stin të vitit. Shumë vitamin C në këtë sallatë të sotme. Vitamin C. Ere kemi portokallin tjetër. Pra, sa portokalli do të ështëtoj? Në gjysë portokalli më duhet t'i marrë vetëm lëmën. Sarcë për këtë loj... Salate. Salate. Si kemi thënë? E quajmë dressing apo veshje? Më thua e si dush. Pak krip. Që nëse emi në Shqipëri, Shqip. Shqipa si bëhet fjallë, po... që ambisat të kumptojnë se që bëhet me këtë loj salse që i dhët salatës, fjallat dressing është i vishet salatës. Pra mund të përdojnë dhe djetë që është një term internacional. Vajnë e lirit dhe një lukë të dhëtëm. Kam këtu e kam këtu lirit dhëtëm, më së lëllë. Ok, në regu. Dy lukë vajnë e lirit. Dy lukë vaj ullirin. Kemi shtuar gjysëm portokalli lëngë të shtrygur. Pa krip. Faktikish është piperi. Po që të dyja janë të nevojshme në këtë salat, në salcëm. Pasi jem që të trashe pak... në mënyrë që ingredientët të shkrinë me njëri tjetrin dhe që të bëhet pak sa... Pa shkohen me njëri tjetrin dhe bëhet edhe trashet pak masa. Përfundimisht, dhe shtojmë edhe pak mustard, një gjysë lukë e qaj. Dhe kjellë dhe jabi një shije perfekte. Êshtë mustard me farat e mustardës, është mustardë bio. Êshtë... një maket të afrë e kam dherë,
Eco, Eco Market, aí na kam usuar. Ai, vëmendje gjitha këto produkte. Gjitha këto perime i ke marke Eco Market. Dhe mbetemi përpara furrës. Çfarë furre? Okej. Çen kam bër? Besoj se jam ça herë. Ndihet. Udhra. Finoku, udhra dhe zenzerfili. Jam kurioze tani të shoh çfarë do të bëjmë me këto tre perimet e pjekura në fund. Këto treja do shkojnë të marrin një një val me patatën dhe edhe pra do t'i shtojmë zenzerfilin. Udhra me pjekur. Dhe finokun. Unë të hapër zjarë e ti. Po. Një zjarë mesatar? Po. Okej. Atëre, sa të marri valën... Perime së bashku. Perime të bashku me patatën. Ne përfundojmë me salatën, një pjatë lutëm. Ashtë... Bukur kështu? O, është perfekt. Unë do bëj një përsirje me dorë. Ku kemi portokall, qep dhe finok. I shkrifëruam pak. Përfundoj me... Salcën. Salcën. Që kemi përgatitur pak më parë me vaj ulliri, me lëngë portokalli dhe gjithashtu me pak mustardë. Do përfundojmë me krip dhe piper për shijin, gjithsesi ne do provojmë një pirun të lutem. Është mirë. Ku ke pirunin ti? Unë po prisja ti kombinoja të dyja së bashku në fund, por me qënë se ti u tregove i padruar, po bëjtë një të gjithë e unë. E pa, pa me. Salata ka një shije perfekte. Gjithë kombinimi i mustardës në lëngën e portokallës që jemi shije perfekte. Në vërtet. Në përqenë dhe kjo fyërja e dy shijeve. Pak sa e ëmbër, pak sa tarët, pak sa e ëmbër. Shka veçanë për kulturën shqiptare, finok. Salat me finok. Ore, finok. Veti duhet të ketë një histori dhe në lidhje me këta. Nuk se di. Asun për këtë pjesë. Ti, kjo e mori dhe valen, kalojmë ke krau tjetër i blenderit, apo... Do të shkojmë në tretje me sa shoh. Ere, sa për të bërë një supë, që të cilën neve dhe të aprovojmë. Ndërkohë për e begatë të gjatë. Asgjë nuk shkëndëm edhe lungu është i nevojshëm për të realizuar balancën në këtë sup. Ta bëjmë të lëngë shmaj sa duhet. Te për kremoze. Kremoze dhe... Të provo shien do të ashtin në fund. Jo, unë të provo e koma, po kam për të bërë... Pjesën e fundit, karotën e zirë, me pak krip dhe sheqerë dhe pak ujë, edhe kam zbutur në masë bërgja e butë. Dhe të përfundoj me pjesën tjetër të finokut.
Vishtat e pinokut. Vishtat? Pra u shtua edhe përimja e radhës karrota, por në këtë formë, që do japi pak edhe bukurinë në dekor, do japi pak kolorit gjithashtu, dhe është momenti i provës. Lugën! Gati për provë, Rudin? Gati për provë për të parë pas salatës edhe supën me finok. Supën me finok, patatja, i ka bërë gojja kremoze. Kemi vënë mund tani, nuk digjemi më. Ripa, jemi mangët me kripën. Të një të një do të thoja, por aman pjesa tjetër është fantastika. Shia është shumë e mirë, duket pak sa si pure, përshka këtë patates që është në përmbajtje të kësaj supe, finoku ka dhe shien e dur, zëndërfili dhe gjithë shka tjetër. Qarë mund të mund për ty shëptitje? Supë me finok dhe salat me finok, kemi pasur sot. Të provoni se mbeti të një zakonisht supezuar nga kjo lojë supe me finok? Po shumë mirë shëndetshëm. Mirë të dashur, falenderojmë shumë që këtë mëngjes kemi qenë me ne. Mirupafshim.